Rahmanirrahim, wa bihi nasta'in. Falënderimet dhe tërë lavdit i takojnë vetëm Allahut Dhul Gjelal. I lutemi dhe i përgjarohemi madhërisë së Tij, i cili nuk njeh kufi. Vllazën besimtar, xhamatli xhamisë tonë në Shqipël të Mitrovicës, me lejoni t'ju përshëndes të gjithëve me assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. E lus Allahun e madh, ati kof shumë fal, i cili me madhninë e Tij dhe fuqinë e Tij na forcoi në këto ditë të muajit shenjtë Ramazan. Elhamdulillah, kur ma shumë nuk kanë agjeru se sa në këtë muaj. Flasë për komunën tonë, flasë për qytetin dhe katunët tona që gravitojnë në komunën e Mitrovicës. Megjithatë, ka pas prap njerëz të cilët për shkaqe të ndryshme nuk e kanë respektu muajin e shenjtë Ramazan. Lutemi që Allahu t'i udhëzoj dhe vedijen atyre vëllezërve tanë të rebeluar, Allahu Dhul Gjelal t'ja ushtoj. Sepse vedija nuk shtohet për njëherë dhe nuk është pjesë e motorit kerrit më ndrru, edhe qënë të automekaniku dhe të ndrën. Po është një proces më ndërlikum, i cili lyp kohë, lyp mund, lyp maturi edhe lyp kujdes. Tregohet atje një ngjarje, dy tregtar, njëri shit ke ufull, tjetri shit ke mjalt. Ky shitsi i mjaltës kish ma pak punë, nuk e bleshin mjaltën. Kurse shitsi i ufullës gjevop s'mu i kemi ju dhomë. Atë shumë shit ke. Edhe një dit i thot kë zotënia i mjaltës, thot unë e mjaltë për poshes, pa koma amël se mjalta, pa koma mirë se mjalta, ti ufull poshet, edhe po të shitet për ufulla e mjalta nuk po më shitet. Shqas farë përgjigje ju ka këthy. Thot, ti peshet mjaltën me gjuhën e ufullës, kurse nuk thot peshes ufullën me gjuhën e mjaltës. Për që ta thot njerëzit e morën. Prandaj, na duhet me pas shumë kujdes, se po që se shesëm mjalt, feja islame është feja e cila është më ëmbël se mjalta. Ne pe ja prezentojmë njerëzve, po kam frikë se shpesh herë na që e kemi praktiku fen, edhe pranojmë fen, edhe jetojmë me fe, mos përpërngjojmë ati tregtarit i cili pe ja prezenton njerëzve mjaltën me ufull, me gjuhën e ufullës. Prandaj procesi i vetëdijsimit, thash më herët, është proces shumë i ndërlikum. Duhet me pas shumë kujdes, se për një lëshim të vogël mundën me pas pasoja më gjatë. Zoti na mësoft, edhe na udhëzoft, edhe na lehtësoft, ai ka mundësi. Prandaj mëshira Allahut nuk njeh kufi. Allahu prej rahmetit vet e ka bon që njeriu me ndihmu në vazhdimsi, e me përkra gjithmonë, e me ja lehtësu që shtojnë pleqt daimen, e me nejtë gati këti njeriu, mos me la me gabu, e mos me la me rshit. Nëse gaban, kë njeri ka derën qelë. Nëse habitet, kë njeri prap derën e ka qelë. Nëse i kthehet Zotit, Allahu Dhul Gjelal gëzohet për të kthyerit e tij në rrugën e Allahut, ka orë me 10 hadithe. Të gjithë na i kemi lexuar. Madje gëzimi i Zotit për të kthyerit e robit tij në rrugën e Allahut është aq i madh sa që përshkru format të ndryshme. Si ai që ka up kali, e ka gjetë masanej, e pe i gëzimit madh, ka thonë, o Zot,
ti e robi jam, e unë jam Zoti yt, u habit. Ai vjen si me thonë, o Zot, ti e Zoti jam, unë jam robi yt, ai ka thonë të kundërtën. Edhe ka thonë pejgamberi alayhis salam, fa akhta min shiddati farihihi. Ka thonë ka gabu për shkak se shumë u gëzu. Shumë u gëzu. Llogaritë ti me najt midis moli ose midis fushë ose midis shkretine, edhe me shkreti që mo kush me një për ty ja. Edhe në moment masit ka dol klapia apo gjumi me i poti njerëzit që të kanë ardhur ndim. Po ndim e madhe, ose midis deti runa zot, edhe me të ardhur ekipa shpetimit apo ekipa mjekësore apo ekipa emergjence, edhe me të afru të ndim. Allahu mos ta provoft, mirë po nuk ka magzim i madh. Zoti mos e provoft kërkon, mirë po kanë provoft, Allahu dhul xhelal ja letsoft, edhe i ndihmoft. Ka raste, ka hadithe për këtë. Prej haditheve më interesante është ai hadithi kur para se me dek Davudi alayhis salam. Davudi alayhis salam ka qenë pejgamber edhe mbret të Benu Israilit. Pejgamber me autoritet, gjykatës i shumë i drejtë. Një vite shumë ka kalu në fronën e tij. Edhe u plak Davudi Petra shikon i biri ti Sulejmani. Para se me dek pe bën një lutje baba për të birin e tij. Të dy këta babë bir, njëri pejgamber edhe tjetri pejgamber. Po njëri mret, tjetri zamen së mreti. Si po vdes, pe merr frunin i biri. Para se me dek, pe i thot Allahut, o Allahu im, o Allahu im, subhanallah, rrimi gati Sulejmanit, të birit tim, qysh më kenejt gati ti mu, rrimi gati dhe të birit tim. A dini qysh e ka këthy Allahu? Allahu ja ka këthy, ka thonë, le të më rrin gati Sulejmani mu, qysh i ka nejti baba i ti. Qysh më ka nejt gati baba i ti, pra qysh më ka nejt ti gati mu. Thot, unë dajmen jam me ju. Me një fjallë, nëse dojmë na që Allahu i madh me në nejtë gati ne duhet lazni dajmen ati me nejtë. Sepse Allahu Gjelle Gjelali unë nuk lodhët me ne. As nuk mërzitet, as nuk jek dorë. Pret Zoti, pret Allahu. Pra ndaj, Allahu Gjelle Gjelali hu shumë e vlerësën faljen e robit ti karshi vllaut vet. Pra njeriut. Kur Zoti e she që njeriu pe fal njeriu pe pajton njeriu pe afron njeriu pe alesën njeriut. Ka thonë pejgamberi alayhis salatu wassalam, wallahu ma kana wallahi kana Allahu fi auni abdihi ma kana abduhu fi auni akhihi. Shqepi bjen, Allahu komet një mu o njeri deri sa ti të ndihmosh vllaun tën. Allahu komet ndihmu ty deri sa ti të ndihmosh vllaun tën. Ka ardhur me hadith qudsi, ka thonë pejgamberi alayhis salatu wassalam, ka thonë Allahu do të jetë para teje kur ti qohesh në kom. E ke bën jetë mu qu para Zotit, dije se Allahun e ki para veti. Ka thonë Allahu, kur robi jam janis me ec ka unë vrapoj ka aj. Subhanallah. Aq Allahu po e dën këtë insan. Aq Allahu po e alecën këti insanit. Zotë Gjelle Gjelali hu i dën besimtart vërtet më konë të menqur dhe me ndje pret. E dën ibadetin tonë. Mi po ma shumë Allahu Gjelle Gjelali hu e dën na me besu atë formën e menqur. Qysh? E pytën ibadet gji është njëri që i falë kur s'nolet për namazit, për pak lexon, pak shfleton, pak ligjeratat i ndëgjon, pak këshillat e ulemave i respekton. E pytën një pa fe, një ateist,
një islamofob tha, qaj zotë që i pi falesh 5 vakte ti, qërë ti, a ka fuqin Allahu krejt botën me vendos në levurën e vest pulës. Që farë pytje? Aja nisi Muhammed, ja që shka mundësi gjithë të mole, gjithë këtë dille, gjithë këtë, e hupi, a përqe? Për një sprovë të vogël, runa zatë munësh me rëshit. Kur e pytën ati cili po lexon, e po shfletën, e po i rënd gati dijes, qka u përgjegjaj? A i tha kjo pytje shumë e thjesht është. Tha aji cili e lexon Kur'anin e merr vesh. Pse? Tha se ka thonë Allahu në Kur'an, kun fejekun, thuaj, ajo bëhet. Shumë e thjesht të tha. Pse? Ka thonë Zotin në Kur'an, lexo, mëso, studio, në emrin e Zotit tënd. Zoti për neve lypë vllazën, mu konë shumë të menqër, shumë të matur, sidomos këtë kohë, ku është koha e reklamës, koha e armiqësis, koha e fitness, koha për hapjes së iftireve dhe akuzave, koha kur ka paralemru pejgamberi alayhis salatu wassalam, koha kur vllazën ju vjen mërzit disave, që dikush thot elhamdulillah, sikur ai vllai ju atje, i cili lun për një ekip të njohur botëror, fitoj, edhe tha, elhamdulillah, fitum. Atyne të cilët e kanë zemrën e smut, o valloj mua bit me loqë që ata njerëz mi qunë Firdaus, el A'la, në gjennet. Allahu pej gjennetit, kom i marë e mi qunë gjahnem. Se zemrën e kanë aq e kanë vrerë kunder islamit, sa që ju vjen mërzi me vëllo, pëse po thu, elhamdulillah. Unë nuk vjen mërzi nëse një lojtari bjen kryq ftyrës dhe vetë. Pse i këmë adhon përgjithsi para Allahut. E ki parasysh? Ja, absolutisht. Aje ka fejnë e vetë, unë e kam fejnë tem. Mi po ky ju një bre që i ka emnat e mbi emnat tun. Emnat edhe mbi emnat tun, për vjen mërzi kur po thujnë elhamdulillah. Për vjen mërzi kur po bjen shahadet, kur po bjen seçde. Atëherë vllazën të dashur, ne duhet me pas shumë kujdes, e duhet me pas shumë maturi, për shkak se këto provokime nuk kanë të ndalur, edhe në të kaluamën, po edhe tash, por na duhet me kuptu me zveti. Ja pja u sjellë 2 shembuj. Një shembull në kohën e Bubekrit edhe në kohën e Omerit. Kur vdiq pejgamberi alayhis salatu wassalam, pejgamberi e caktoi khalife, normal me isharet, e caktoi kanë Ebu Bekrin. Ebu Bekri ka qenë njeri shumë i meqëm. Omeri ka qenë shumë i meqëm, për Omeri ka qenë pak, do më i vrazhd. Nëse ju bënë dikush një pyetje, kush u konë ma trim? A Omeri a Ebu Bekri? Krejt djetarë thonë se Ebu Bekri u konë ma trim. A na e dina që Omeri konë trim i pa kontestu shumë. Mirë po në krahasim me trimnin e Ebu Bekrit nuk mundet mu krahasu. Pse vllazni? Pse Ebu Bekri ka qenë i matun, ai kur ka thonë po, bota se kanë rru. Kur ka thonë jo, bota se kanë rru. Para se me dek pejgamberi alayhis salatu wassalam, disa krerëve të Mekës, cilët shumë pak dit para se me dek pejgamberi alayhis salam, e kanë pranu fenë islame. Ai kanë bo zullum. A qas i kanë bo kur, tha, fund pejgamberi alayhis salam ja ka falë. Hajde ka thonë hinë në islam. Edhe ka thonë, veç hinë në islam, ka thonë, e keni edhe zekatin tonë. Madje ka thonë, e keni sadakatul fitrin tonë. Veç ka thonë, më shkoni për në gjehnem. Hajde një hinë. Edhe e kanë zonë deka pejgamberin alayhis salam. Mas vdekjes pejgamberit alayhis salam, që ta njerëz ju konë ja 6, disa thonë ju konë 16, krerë të Mekës. E norte, kush? E norte Ebu Bekri, me lyp tash zekatin. Kërë me lyp, ka thonë Ebu Bekri, nga menqurin, ka thonë, mu muslimant ma kanë besu kryetar lakun, akuletën, dëmon, bugjetin, e shtetit, ja kanë besu Omerit. Shkoni merë një të Omeri. Kërë shku të Omeri, Omeri u koma s'kenë vla.
Edhe u qëllu Omeri, tu e ka shargu kolin e ti. A i thuhet ka shargit, ha? Tu e ka shargit kolin e ti. Edhe s'piksyra, heq. Thot një na orë që shtu e na konë të Ebu Bekri, e a i na ka thonë më orë të ti. Për çka? Thot, ti e din që na këna pranu fejnë islame, po duhet me na i dhonë dë zekat. Thot, pëse mi a dhonë? Thot, se ka dhonë, na ka dhonë Muhamedi a.s. Anë dhe thot, ja u ka dhonë Muhamedi a.s. Muhamedi a.s. so gjallë tash. Thot, po na din, ka dosh me thonë na din, thot, qka na din? Ka thonë, po që Ebu Bekri ka thonë orë të ti. Ka thonë, shkëni pishpije, u kry kjo farpunë. S'ka mo, thot, dëni me najtë islam, rëni s'dëni, esëni, udhën qele keni. Subhanallah, s'pikëshyr heq. Thot, po thot, na e kena, thot, vendimin e Ebu Bekrit, khalifetul muslimin. Thot, na e kena vendimin e ti, e kena dekretin e ti. Thot, ama thot, kur e merë vendimin e ti, e merë e qkyn. Thot, merë këtu cupa, thot, që ka kalëzë Ebu Bekrit, unë i kun qky. Edhe ata ha, thot, momenti, thot, me shti spica mes sahabeve. Kur shkojnë, subhanallah, që është shok që shkuptohen me zveti. Kjo është menquria. Ka thonë Ebu Bekri, ka thonë, mos e qëvë zoti, o burra. Thot, Omerin, thot, se pasha zoti, ndru, thot, më qëtë edhe mu pi venit. Thot, mos e qëvë zoti ato. Thot, se aj, kur t'i dhënyët edhe mu, thot, po hajde një nesra. Edhe thret, thot, Ebu Bekri, thot, po sta prishë, thot, në ty, thot, po thot, mi abu me dhja tyne, që ka kalu më koha, tash ka ardhë vakti, dënë me pranu, nuk dënë me pranu fejnë islame. Qëllimi është të kuptu shmeria edhe afërsia, për shak se shoqënia vllazëni, mos e harroni këto. Shoqënia është si Kur'ania, e lëviz besnikëria, edhe fundos tradhtia. Nuk ka shoqëni ku ka tradhti. Një shembull tjetër, vini thënë dietarit, thënë, valla filan me xhlisin, valla që kanë folë zjetër për ty bre hoxh, haj me det. Zjetër. Që kanë folë, që ishe ti. Që ka thonë kë? Tha, kur s'jam, tha, unë në me xhlis, tha dhe le të më vrasin, bre, tha halal pja u bëj. Tha, kur s'jam me xhlisune, tha dhe le të më vrasin, halal pja u bëj. Kështu që vllazni, pengesat që ne i vendos dreqi malkum, ne du të më bo ma të meqëm, bre, mi ka përcy. Mos më nalën to. Me nisa qeni le udhës, në mesën parë në gjami. Ju që ka jeni në punë, jetë një pashku në punë. Ju që keni bunit me bo zjaret, jetë një pa bo zjaret. Pra ndaj, vlazën, na duhet me ka përcy. Formën dhe mënyrën më të mirë të mundshme, për shkak se Allahu Gjelle Gjelaluhu ka kërku për ne të jemi më vigilent. Dhe të jemi më të menqur, sepse menqurin Allahu për ne për e dënë. Atë shumë për e dënë, i modhi zëtë, sa që të gjithë pejgambert e Allahut, këtë sifatja u ka dhuru. Kështu vllaznia dhe të partë të tonë, këtë metodologi kanë vepru. Për shembull, atje në historinë tonë kombëtare, përmendet njëherë një atësarim kogja i madh mes Ahmet Delis dhe Azem Bejtës. Azemi më i ri se Ahmet Delia shumë, edhe e kish pas grun e dytë, zonjën Qerime, e cila është prera Disheve, Skënderajit, me lagopun e njërë Shote Galica. Edhe i thët Ahmeti Azemit, o vllajem, thët, shotën merë, thët që e të gratë. Thët na kena këtu ushtarë, ja thët dikush na i fjallë, kena luft të madhe jena të e bon, mos të kemi probleme. Edhe në kuadrë të kësoj situate, këty në rëthonave, ozë asoj kohë, UDB-ja, Serboslavis, e ardhshme pastaj, një histori, e arrestojnë vllazni Ahmet Delin. Sot e kësoj ditën Mitrovic është burgu ku ka qenë i arrestum Ahmet Delia. Ofër jafës e shpia në druni. E keni pa. A e du të më konë muzej. Inshallah, institucionet të në pak i ringati. Ma shumë,
sa që edhe në prekaz kur kam shku të kulla e Ahmed Delis, stërnipi ti i Baci Adem mu ma ka thonë, tha ma kanë hjek, tha abdest hanën, tha se në kullu kon abdest hana, ku kanë marrë abdest. Ven abdest hanës e këshin bo një këpatil, apo që pëthujnë, një banja. E ki parasysh. Unë për ju referuna që shtë ke aji. Aji ka përdor këtë fjallë, jone. Edhe të dashur të mi, pse gjithmonë më munu me gjvesh personalitetet tona kombëtare për islami. E ki parasysh. Se gjëja ata s'kan marrë avdes, gjëja ata s'jen fal, edhe, vallahi, ma dujnë me në largu neve fetarve, prej qashtës kombëtare, sa që edhe dukat kishin qkri, mos po përmen një hoqë dikun, ose muezin. Mirë po vllazni, këtu tash të jenë dy sfida para neve, mos e harroni këtu. Këtu dy sfida. Sfida e parë është që dikush në emën të islamit qëllimisht po në largon pi kumbi. Dikush në emën të kumbit qëllimisht po në largon prej islamit. A e një të evrejt, prezento shëshnikja. Pra ndaj, na gjithmonë ju kemi thonë, ata të cilët na thonë se neve nuk na vyn kumbi, po na vyn veç islami, ata janë armisht më të mëdhej të islamit. Unë e thamë këto me përgjithësinë më të madhe. Po vallahi, kush do që jeshtë, shumë e vërtetë o kja. Nuk i bën argat islamit kjo fjalë, edhe kjo teori. Po dhe ata të cilët thonë neve s'na vyn islami, na vyn veç kumbi, edhe paraqiten dashamir të kumbit, pasha Rabbul Aleminin, pasha Allahun, absolutisht skandallim për svetisave. Vallahi skandallim. Me përgjithësinë më të lartë. Neve, Allahu na ka fal shqiptarën. Thunë elhamdulillah. Elhamdulillah. Na ka udhëzu musliman. Islami me qef me majt. Kush don me majt, e mam. Kush nuk don me majt. O vallahi, ko ven gjehenem bëllbre. Bëllbre ko ven. O nuk pi etiketoj në kërkonin. Po unë veç për kalzej që ka thonë Zoti. Edhe aj tjetërit, i fes tjetër, edhe aj thët për neve qështu. Vallahi qështu thët. Aj thët që se beson Jezu Krishtin për Zot, ka me shku në ferë. Qështu thët. Edhe aj le të thët qashtu, se qashtu i thët feja ti. Edhe unë e thamë qështu, që qështu thët feja jam. Po na me zveti du të me që mirë. Du të me konë tolerant. Du të më duhet mu respektu, se Zotin e ka obligu respektin. E kuptut, që ndrime doktrinare, po shprejnë pak në gjuhën ma titulare, që ndrime doktrinare, na nuk duhet me ndryshu për servilitetin e askujt. Hiq! A du të me që mirë? Pa tjetër. Kështu pejgamberi alayhi salatu selam ka bon. E dhe një vllazni, që është një kish në Egjipt, së dhe kësoj dite e ka firmen, a gjebjen firma, ju këtë agencionit private, se të kush thot firm me në agencion privat. Ja, e ka vullen, firm, e ka vullen, e kujna? Të Muhammedit alayhi salatu selam. Aja letër gjindet në kish. Që ka thonë? Ai ka thonë që i prej kishat edhe sinagogat, prej muslimanve, e ka thonë ditë kiametit ko më konë larg prej Muhammedit alayhi salatu selam. Për që ata mba shumë ko kisha në Arabi, se nështë ta këtë në Evropën. Me përgjithësi ma të modhe për jo thamë, se ju një pjesë e modhe se një konë, ju nuk e dini. Vëlloj, ko vena në për Arabi. Arabi nuk është veç Saudia, ose u i dhejse arabike. Po jenë 57 shtete, 23 shtete e 57 shtete në muslimane. A 23 në arabe. Vëlloj, ko vene që tu të midis Beligradit i, pasha zeutin për. A ki parasysh. Pse? Po tullum kanë mujtë muslimat mirëzua tu. Po pse? Se kanë bon? Se pejgamberi alayhi salatu selam ka thonë nuk bën kur t'ja urzoni për zemre, ata vetë, gjemoti vetë, e bojnë gjami. Si kur plët venën e për Evropë, që pe pranojnë fejnë islame, edhe ata po folin, plët kisha, po bohën gjamia, po plët. Edhe këtë kompleks që na e kanë servu komunistat, kjo është prej shkollës Enver Hoxhës, këtu në trojet shqiptare, sidomos Kosovë, se këto se kjesë Shqipni, a ka tema që nashta për Kosovë, mi qelë, jënë tabu,
Në Shqipëni nuk janë tabu, po flasin shlirë ata. Ata e lypin argumentin, o vlla. Argumentin. Edhe nëse është kundër neve, ai është i mirë sa ardhën. S'ka ma mirë se më koni drejt. S'ka ma mirë se më konë drejtësia. Neve për na vynë drejt. A me në një që harrova me Ahmed Delina Zëmbeti të kushtot që niva, tha, harrej hoxha, jes harrova. Jes harrova, sa harrajune. Ja. Edhe vllazni, për i vjena Qalniku, në Mitrovic, për i thotë Ahmed Delis, dur të ledhë, tha. Këto, tha, ta ka bo Zëmbeta, bre burë. Wallahi, tha ju, wallahi, tha po. Qysh ta qëre nasha burë, ba që ka shkru. Atër Ahmed Delia nuk ka ditë shkrim me lexim. E ka morë gazetën, e ka bo dëq. Ka thonë, unë shkin që nuk di me lexu, po ka thonë, shka unë e në gjë. Që kjo fjallë mu po më vynë. Hajde të analizojmë qëtë fjallë. Hajde të analizojmë këtë fjali. Që e ka thonë, unë shkin që nuk di, por shka unë armikun e këti popullit e një. Sëtë vëlloj, kur shqiptarët nuk kanë pos diploma ma shumë se sa sëtë. Vëlloj, ka diploma që shleperit i vjenë rënë me qu. Vëlloj, drë, ato ma unët me ka 2 rimërkja, me ka 2 prokolica, o drë me mi rëzu. Mirë po, as te zogi i komës ta me Delis nuk ja fruhet. Pse? Pse që ka pos aj, s'kan këta. E dini që ka pos aj, e këta s'kan. Aj e ka pos imanin edhe mendje pretsin të cilin ja ka dhonë uda. Po, aj e ka qenë shkull, aj e ka qenë universitet. E atë universitet, vllazni, nuk mirët në për rrugë, në për kafehane, edhe në për vende caktume. Zoti e din mas mirti, prandaj këti populli i lutëm që të kthehet në rrugën e Allahut, po e thras, i bëj rigje, sepse këtu është e vërteta dhe realiteti, plët me përplët shkencëtar, në përbut, për pranujnë fejnë islame. Ma dje edhe prej veneve më të afërta deri të papati atje, të papati, i katolikëve në Vatikan, përplët për pranujnë islamin. Për pranujnë islamin. Feja islam është fej e argumentit, është fej e islamit. Kur e pranojnë një prej tyne, frik, thanë ata të kishës, o bre tha pranimi i islamit prej teje, o t'i djallë. O ne ka këput krahun bre hej, ne ka këput krahun. So kila bre tha i kiti? Tha 74 kila. 74 kila në dukat kena me të ngri, kena me të dhonë, o veç këthe u apet barë të kryqin, edhe mos lejo me jetu me islam. Vëllohi që ka thonë? Ka thonë, vëllohi, ju 74 kila, me 24 karat, së është dhe halo ma të madhë, që e kanë atë forcin, edukatë dhe shkelqimin e ti, që nuk ka flok e dyjes, që e tjetërsen, edhe ndran, thot nuk ka mundësi, thot veç lezetin e iftarit, kur të ullna, thot me boj iftar, me ndru. E ku është shahadeti, e ku është Kurani, e ku është Islami, e ku është sofra bajramit, e ku është selami, e ku është sahati vdekjes, e ku është nata vorrit, e ku është dita kiametit. Mënë vllazni, se Allahu ne e ka dosh të miren. A kujtoni vllazni, plesët e tu nuk kanë qenë të ljushun prej armiqve barbarë sërbëslav për talon fejnë islame. Shumica e popullit tun e koni nostalgji për titën. Edhe për titën e koviq për 74-ës. Thutin nuk ka egzistu tita para 74-ës. Këtu jo për një vrejtje serioze. Unë nështë jam shumë i ri. Mirë po historia, si për 3, si për 2 vjetrin eksistan. Qaj Titu konë dhe në 56-ën që Rankovicit e ka leju me na i rej babgjyshat tënë. Edhe një pjesë e modhe jënë vdek, e jënë vëra, e jënë masakru për shkak armatimeve cilat i kanë kërku e pushkve të cilat ajo ka bu. Asaj nuk e ka dita. Mirë po vllazni, është shumë interesant, na shpejt harrojmë. Sa është njerë një prej mezhliseve me disa shok,
hoxhëllar e komandant, e njerëz aktivist, të kalum e tashëm, ju pa ta thonë, shëqër zote që mi lëshi, nuk në ka marrë me të mirë, se për të bëj be, kush kundër ti si shqu. Shpejt në harrujmë. A është të vërtet kja ja? Vërtet është. Me keqardhje. Mi për vllazni, na duhet gjithë atë potencial, se në ky popull e ka, duhet me koncentru formë dhe mënyrë më të mirë të mundshme. E dini për vllazni, nashta jeni lodhë të një për një veç argumente prej islami. Na jemi të interesu me ju sjellë dhe argumente për realitetit, qoftë edhe prej botës perëndimore. Që një shambull për jau sjellë. Mas luftës dytë botërore, Gjermania ka dal e kapitullume. E kapitullume. E dini vllazni ju që prej 15 vjetë përpijet 99% i kanë ekzekutuar rëst. 99%. Me qindra mija, milionat dhunume. Sa që pastrimin e rrugëve komplet Gjermanisë e kanë organizu plakat, gratë e veja me fëmijë të veçil pej 14 e deri 10 vjeçar. Kur u lujt kampionati, se trit kanë maraka pak mja përzime tëpë. Kur u lujt kampionati botënor i pari, mas luftës dytë botënore, vllazni, Gjermant kur e kanë lujt, një patike ka pos në gjyrë të zezë, tjetrën e ka pos në gjyrë të bardhë. Një ka pos me tëja, tjetrën e ka pos pa tëja. Në ka pos lejtarë, shkruan ato në histori, thët që i kanë lujt edhe pa patika. Ka pos portjerë që i kanë mbrojt edhe pa dorza. Pse? Aqë fukar Allah ki madhë kom. Mirë po brenda 70 vjetë, punë sistematike, Zoti i madhë, nuk i bën zullum kërkujna. Mundin e askujt nuk e anashkallën. Sa Allah është i drejt. Po Allah është shumë i drejt është. Edhe qka u bo fuqi jo vetëm evropiane, fuqi ekonomike, por edhe fuqi botënore. Fjala e saj është në pjesën qendrore të fuqive të mëdha. Pse? Kjo bëhet me punë. Nuk bëhet me dallavere. Në vllazni që 20 vjet bre, e dini për vllazni sa investimin Kosovë ka ardhë. O, për këtë botës për ka investu. E dini vllazni që në Kosovë kanë investu edhe do vene që pasha Zotin, sot i kena punë na ma mirë se ta. Pasha Zotin. Edhe ata në kanë një mu. Që mi u kalëzu juve që ditëni. Kanë investu njerës këtu për këtë botës, që është për me këta pëthuj sui generis, rast i veçantë. Pasha Zotin e madhë, si kur të shmenagju drejt këtë kapital, vallahi adhim, kur s'kishëm pas nevoj për asë një rast social, asë për mu e me ljodhë kushkonin, asë më organizu hoxhallartë, mi ndihmu këti popë dhe mi ndërtu shpia, që shpiju ndërtojnë, mashallah, si Halil Kastrati, Elvis Naci, e plot tjerë që na nuk i dim e i din populli, mirë po të dashurit e mi, prap po duhet me lodhë mërgatën, e prap na në përgjamia, për duhet juve me ju lodhë, e këtë kja si rezultat i keqpërdorimeve. Pse? Pse njerëzit duhet me pas frikës Zotin, duhet me jutut Zotit, kemi me dalë para Allahut, njerëzit që hisë për i besojnë Allahut, po menojnë për popull të vetë. A na jemi të thirurit në Evropë, shqiptarët janë populli më autokton, nuk ka popull më autokton se shqiptarët në Evropë, edhe nuk ka popull me shumicë absolute që janë musliman në Evropë se sa shqiptarët. Edhe na duhet më kom më suqel, më të vëdishëm, më të kujdeshëm, se kemi me dhomë për llogari para Zotit. Allahu Gjelle Gjelaluhu në ka ndihmu, në ka letësu, në ka përkra, në ka mbështet. Aje që në ka ndodhë, vllazni mos e harrani, aje që në ka ndodhë neve në 99-ën, 1 milion njerëz të deportuar për i vatrave të tyne. Ajo ka ndodhë edhe vëllezërve tanë që letë na sot i quajmë muhaxher. E dini vllazni para 140
101 vite po banë, 141 vite, vitin 1878, na jemi në vitin 2019, bojnë 141 vit. 141 vit për një herë e kanë lëshu 1-2 polë Sanxhake. Sanxhaku i Nishit me 756 katune. 756 katune, që i ka prej atyne që i kanë lona ashtë adhe fëmit në djep, se e mërë gjandarmaria Serboslave, që të një fashiste, i kanë harru në djep. Ku kemi raste më rënqethse, që shpesh herë, na nuk kena nevoj vëlla me orkestru fotografi për krimet dhe sulmet barbarët që të niko Serboslave kundrejt shqiptarve. Edhe pse gjithë kjo mobilizim që tash, ma mirë vënë se kur dikush thëtë, po veç 20 vjetë bre, po dëshmitartë një pjesë e tyne edhe jënë ndekë, një pjesë edhe tyne edhe jënë plak, një pjesë e tyne nështë edhe kanë harru, ku ketë mërë vëllo ma heret, pse mërë vëllo për e epni në aspekt në fushën diplomatike, penalti Serboslavëve, me raste të cilat janë të fabrikume, të ka të pas me plët qindra mija. Na është dosht tash vllazni me pas jo që se egziston arkiva në kuvendin e Kosovës, asë në qeverinë e Kosovës, por është dosht se cila shkull me pas arkiven e vetë gjenocidit Serboslav që ka bo mbi populatën shqiptare. Na bërë vetë nuk jena, na që vina në gjami, na nuk e dina që ne i ka rëzu halo 218 gjami, a dhe që të me thonë kje punë. A e dinë vllazni që në vitin 1878, para se marë lufta e Kosovës në fund, a e dinë vllazni si 368 gjami Belgradi ka posë. 368 gjami. Krejt dëra shqiptarit ato i ka maru. Krejt. I kanë prish, i kanë shkatru, i kanë tjetërsu, një pjesë ty në kisha i kanë bo, një pjesë i kanë shkatru, sa që edhe parlamenti Sërbis, gjami u kanë. Gjami, formatin e ko, tuto kompleto, jashto gjami. Mirë po, i kanë tjetërsu. E na nuk jemi të interesu me njoftë vetën tonë. Nëse na ikum për historisë tonë, nëse na ikum prej gjenezës tonë, mos menoni që na nëse fitojme një status tjetër, na tjetërsomi, bota neve na një për shqiptar, bota neve na një për musliman. Du të me shku gjenerat pas gjenerate me të harru emni ytë. Ma dje fuqit e mëdha, shpesher për të mbrojt prej sulmeve të sulmeve mediale, e marrin shambullin e Kosovës. Qka thonë? Thonë, e kena ndihmu një popull, 95% musliman në Kosovë. Qëto thojnë ata? Edhe e pot, presidenti USA, Trumpi, kanë e thirë një iftar, ambasadorën tonë. Aja non-stop thot nuk jam, mundohet mu tjetërsu, mundohet mu paraqit që gjaja s'ka lidhe me islam, nëse se ka thonë me goje, thot me vepra, e ki parasysh. Aja dhe plët tjerë, pa plët, prej të gjithë spektrit politik, pa dalim, na jemi shumë të prekun, të merësisht të prekun. Pse të prekun? Pse na jena shumic musliman, vëlla. Na jena musliman. Edhe qka, aj po të logaritu për musliman. Pasha Zotit, se kishtë thirë, niftar, mos më konë musliman, ambasadorën e Kosovës, në shtetet e bashkuara, që po të bëjbe me 7 pol, kryqa, me pas shku, se kishtë thirë, ato shpet bardhë. Hiq! Pse më vëlla po ik për identitetit tënë, po mos ik, po ti i aj që të ka folë Zotit, po ti i aj që të ka thirë Zotit, aj që ka thonë Allah në Kur'an, ose më kumullahu muslimin, Allahu juve ju ka qujtë musliman. Allahu ta ka thonë këtë titull, vëlloj bëllir munu më në hjek, edhe vëlloj bëll kanë mu munu. Mirë po kush që e nalë, nuk ka pse. Mu kon kjo fej,
veç e hoxhallarëve ose veç e dietarëve më ti tull mbi tull ish rëzu edhe as shenj as gjurmë nuk i kishmet kur për kjo është e Allahut, kjo është e Allahut, i lumi ai që qëndron, i lumi ai që pranon, i lumi ai që i bën hizmet, i lumi ai që i bën argat. Wallahi Zoti kur s'ka me harru, wallahi Zoti që thujnë plestë të të bekum mamur nuk e lem pa e ban, pa e ndihmu, pa e respektu, pa e gradu, pa e letësu, pa e ndihmu. Mirë po të dashurit e mi, njerëzit kanë me konë anë e dënë, Zoti Dhul Gjelal e ka përmenë me Kur'an, ka thonë si kur e vërteta ti shkon të pas të kotës, kishte mu shkatru tuk e qil e mes tyne qka ka. Por pse Allahu e mon tukën edhe e mon qilin, thujnë djetartë, me bo koalicion tuka me qilin, me shkatru njerëzimin tuk, bo bashk, Allahu nuk e lejon, e prish këtë marveshje, e prish këtë koalicion, po shprejmi këtë gjuhën partijake, e prish Allahu Gjelalu, s'lejon. Pse? Pse nuk e lejon Allahu Dhul Gjelal këtë marveshje? Pse në tukë po thuhet hala emni Allah. Ka thonë pejgamberi alayhi salatu selam, derisa në tukë thuhet Allah, nuk e shkatron Allahu Dhul Gjelal tukën, as qiellin edhe se bën kiametin. Para ditës kiametit aq pa ka mu zvuglu numëri muslimanve, ka mu të kur, e ka mu përhap fesatin tuk, ka mu bo kërdije madhe, fleqëni, ndëtësi, ligësi, pështërsi, vrasje, gjakderdhje, sa që le që kanë, s'ka me pos, aq rol ka me pos musliman dhe besimtar, sa që, thot pejgamberi alayhi salatu selam, po mdo këtë pesha, po thot një zezak, trup të shkurt, thot shkurt ta biq, po vjen bën e men me kazëm dër, prej Afrike, me prish qabën, edhe s'ko me konë një njeri, me dalë mi thonë, hej, ma ubre se dvret Zoti, po vjen tullum, ko me prish qabën, edhe thëjnë djetartë, pse Allahu nuk e bën kiamet qatër, po lejen me prish qabën, është me hadith. Pse? Thot pejgamberi alayhi salatu selam, dikun tuk ka një njeri që po thej ka veç Allah, jo ekber, jo Allahu ekber, se ka harru ekber, ka harru, kur i kam pyet çka, thot i kena postat në do pleqeve ton që kanë thonë Allahu, po s'kan me dit manena, s'kan me dit manena me qu, veç që të fjallë kanë me mojt, men. Thojnë djetartë, veç pse ka njerëz, edhe pse shumë pak në ashtë angishta, që e përmenin fjallën Allah, Zoti Dhul Gjelal nuk e shkatron tukën, ma djeli a lejen ati Afrikancët atje, me ardhë dhe me prish tullum, kështu ka thonë pejgamberi alayhi salatu selam. Allah mbrona ja Rabbi. Edhe ato që ka paralemru pejgamberi alayhi salatu selam, pash Allahi nuk kanë qare pa ndodh. Nuk kanë qare pa ndodh. A i ka paralemru që Konstantinopoja ka thonë ka me konë dërën e muslimanve. Në atë ko munafikat kanë thonë me nërë me thonë tash para juve këtu, para ftyrave ju të bekume, ka thonë ata me zveti kanë full, a Allah i ka kalzu pejgamberit alayhi salatu selam, ka thonë nësë po kodzojna me shku me derdhë uj i falë një shpreje, thot, a këj po thot kena me marë Konstantinopojen, qëti? Këj po thot kena me marë Konstantinopojen, na me shku me ndru abdes po kena, e këj po thot kena me marë ata, qëti? Pse ka qeni rëthum? Ka qeni rëthum pejgamberi alayhi salatu selam. Ku u konë? U konë Medine. Po ka thonë ka marë një vakt që kanë me marë. A e dini vllazni që Konstantinopoja ka qenë Stambolli sëtë. Edhe atë që ka paralemru pejgamberi alayhi salatu selam, a di kur u realizu? Në vitin 1453, në kohën e Sultan Fatihut. A di kush u konë Sultan Fatihu?
Sultan Fatihu u kon nipi i Sultan Muratit. A Sultan Murati ka pru fen islamin në Kosovë në vitin 1389, a mas 70 vjetë islami dhe ezani ka thirë në Istanbul. Në Kosovë thirë ezani 80 vjetë për para. 80 vjetë për para. E keni parasysh? A paralemrimi pejgamberit alayhi salatu wasalam ka qenë për 700 vjetë për para. Prandaj ka bobe pejgamberi alayhi salam. Ka thonë pasha Allahin, s'ku me thët i kuq, e ka përmen i kuq, e ka thonë i bardh, e i zi, ka thonë e i gat, e i hull, e i trash, e që s'ko me pranu këtë fej. Ka thonë vëlloj, s'ko me shpi, Arab e jo Arab, në veri e një jug, në lindje në përëndim, që s'ka me një e s'ka me pranu këtë islam. Vesh ka thonë sabër, sabër. Allah është i madhë, ati kof shumë falë. Zoti në boft argat të së vërtetës, edhe të drejtësis, në tokë, edhe nëse në bjen keq, pranu se Zoti e bën khejrë. Allahu Dhul Gjelal e dën drejtësin. Allahu Dhul Gjelal e dën drejtësin ma shumë se tokë e qile me styne qka ka. Mos me pas dosht Allahu drejtësin. Allahu Gjellaluhu nuk ja kish letësu kërkujna në asë një rëthon me bo zullum. E dini pse? Pse ka bo ligjë dhe vetin. Në fund drejtësia e mund zullumin. Qysh plesht Shqip në kanë kalzu Shqip. Ma let, ma kalaj. Se ata që në kanë kalzu s'ka, ka thonë këputët kur të rashet. Pse? Pse drejtësia i rënë. Drejtësia se lenë. Badjava ka thonë pejgamberi, ka thonë Allahu, ka thonë gjë el haqqu o zaheka el batilu, inë el batilu kjane zahuka, erdhe vërteta, që a falëm në sabahën, ku me terri, pse mërës nejti terri që tu, mërë erdhe drita, s'ka mërë ven për ignorancën kur vjen dituria, s'ka mërë ven për të pashkollumi kur vjen shkolla, s'ka mërë ven për adetin kur vjen shkenca, s'ka mërë ven për mbeturin kur vjen feja, s'ka mërë ven për terrin kur vjen drita. Për andaj, Allahut i kemi besu, thot Allahu Gjelle Gjelaluhu, jerfa'illahu alladhina amanu minkum, walladhina utul ilme darajat. Në gjuhën Shqipe i bjen, Allahu ju ka ngrit juve pse keni besu, mirë po ata që merren me dituri i ka ngrit ma nalt. Ata që merren me dituri i ka ngrit Allahu ma nalt. Nëse na dojna me ecë marë, duhet me ngu ato që din. Ai që din duhet me ndëgju, se Allahu ka thonë, ju të cilët nuk dini, ndëgjëne atë i cili din. Prandaj feja nuk është më ka thonë, kështu e kemi gjetë, feja është ka thonë Allahu, ka thonë pejgamberi a.s. edhe lyp maturi, lyp kujdes, Zotin e dhosht këto mundësi. Faleminderit shumë për vëmendje, ora po shënon 5:30 minuta, fiksu bënë një orë pej si fillum, Balaj ka gja po ta frikë se nuk dhe mujtë me që dhe në fund, se ka gja kërë zomu ka ljodhë. Mirë po, vullneti ka qëllu, elhamdulillah ma i madhë. E Zoti në ka ndihmu, pastaj vëmendja juj, shumë rëndësi, më ka provoku vëmendja juj, më ka provoku që mos më dërzu. E ju jam mirë njëhës. E përmbyllëm këtë muj, shfrytëzoj rastin me falenderu stafin tim teknik, sidomos vllahun ton Artanën, i cili më ka ndihmu shumë, edhe në taravi, edhe namaznate, vllahun tim Petritin, e vllahun tim Fitimin, e vllahun tim, Zotri Pajtën, e plot të tjerë, Haxhi Muharremin, Haxhi Halitin, Haxhi Fazlin, e plot të xhamatli, mos t'i përmenit të gjithë, këtu me emën se meritojnë mi përmen, ju jam mirë njëhës, edhe ju të gjithë që jeni këtu, edhe ata të cilët në nin, edhe ata të cilët shumë rollë në vin, të gjithë janë xhamatli të mi. Edhe ata që falen, edhe ata që nuk falen, janë xhamatli të mi, sa ata nuk shkojnë me svetisave në nina, po e lypin më Fatmirin. Edhe më Fatmiri ju thëtë, gjithë, këtu jam, 24 orë, pen, mos e këqyrë të sahatin sa është, thirëm, për që të punë jam une. Une jam me të një mu, me të aletësu, me konë me ty, bashkë, so në ka dhonë Zoti frym, dhe so në ka dhonë Zoti jetë. Ishallah në rrugën e ti, shërbim vatanit të një Arabe.
Unë e pres për juve me lutë Allahun, ju për mu, edhe unë me lutë Allahun për ju. E Zoti më na i pranu duat e tona edhe respektet e ndërsjelta ja Rabbel Alamin. Si zakonisht duhet me ju bote lashe ka pak, qysh vllazni mos me pas bote lashe, që kjo është viti 13 që jam imam i kësaj xhamie. Edhe inshallah deri në frymën e fundit këtu ku me kon. Nuk mos u bëni marak, nuk ik më la Fatmiri për Shqipulit. Kur më kanë lutë vallaj si ka 45 ditë që baba jem këtu është e din, edhe me gjallarët e mi e din. Më kanë lutë pashallah në Gjermani, me shku dhe rrugën, ka gjabaja gjithë mirë, pse? Tha ma shumë u bo gjemat në Gjermani, në Angli, tha sen Kosovë, edhe rrugën ka gjatë majme, edhe kjerë atë rejs, edhe me shku me hanim, tema të profesorish, po pasha zotin. Wallahi thash kur, njënë që për tyne tha që edhe qikaqëne, qëtër edhe qikaqë, me letra, kretë, gjithë shka në regullume, mënyrë konfidenciale, zërtare, s'ka kështu, se unë jam njeri i rrugës, nuk jam i qufrave, o ka vakti qufrave, kena ka përcyna vaktin e qufrave, me 12 qershor në 99-ës ka morë fund, ta është nësi ka donë t'i kujna gjumi ma vën, s'kena qa mi bon, ka kalu ko e qufrave, s'ka ma komandon të qufra, ta është me shkoll, ta është me letra, ta është me regula, me pun aktive. Ja, thash, besën Allahut, jo popullit, Allahut, popullit ten, me i shërby, edhe të gjithë nëse bashku, mirësit e Zotit me i shfrytzu, mirësit, edhe resurset e vatanit tonë. Jo mëre, po ku i kjune për këti veni, ku kësoj tëke e kom falë dërën tem, ku i kjune, kur pema e pavarësis është ujit në me gjakun tem, po ku i kjune për këti veni, vallojve gjenazë, a për zjarët pa, valloj përve si të bat liberalizimi, si t'janisi, pe besht Anglijet e poshtë, me shku vlasni tënë, pasha Zotin, me i vizitu, e me najt me ta, mi po ma shumë se 2 javë hajru në zëtë. Ja, kur? Ebeden, el abidin. A di që me thonë ebeden el abidin? Do me thonë kurën e kurës, këta 3 e dini shpreje më të mirë që përdorin Facebook, thujnë never. Allah ju rujtë, qofshit pa që bardë. Haxhi Halit edhe Haxhi Muharrem, edhe Pojt edhe Petrit, dojna mi u po të loshe me dalë në postoqi, edhe ju me ndihmu, edhe qka është më rëndësi, atë prej vitim 1912, e deri me sot, kur në Bajrama nuk është nalë postoqia, kur? Nëse dikush e bën mirë individuale nuk e qetë, le ta din, që plesht e pleqve tonë, kur këtë punë nuk e ka nalë. Pse vllazni? Pse na që të bëre me kena. Pas Zotit të madhë, juve ju kena. A pesheni xhamia, mos me pas lypë na, a i shkon kjo pjesa të të xhamis. Ju që ka jeni, kejt i shitkon jashtë. Kejt jashtë i shitkon. Vëlloj, pe i fikria, nena tonë jashtë i shitkon. Pasha Zotin për. Mirë për, bashkë. Gjithë shka është. Sa në dëken, qëre një katën që dëket ka lauz nuk dënë. Kur? E beden. Ka bo mërë vëllo vakti. Pse mësë për kalëzëni? Ka bo vakti. Qysh falet Fitër Bajrami? Fitër Bajrami falet kështu. E bojmë njëtë për i zetë Zotit me falë Fitër Bajramin. Për hirtë Allahut me imam. Allahu Ekber. I lidhëm dorën e djatë përmi dorën e majtë. Unë njënin dhe të më tha, ti po thuhoj se ha me dorë djatë, e vetë po ha me dorë të shmajtë. A di qka i thash ati? Thash po mu dorë e djatë më ka dorë kratë shmajtë, thash. Kështu i thash. E ku më qëllu bre. Thash valloj dorë e djatë, o habitë dorë kratë shmajtë. E ki parasysh. A i më gëtë s'ke mundë, e kesh për qëllimin e mirë. Edhe e kënën hoxha Subhaniken, edhe ju kënën e Subhaniken. Edhe para se me thonë, e udhë billahi mina shajtanir rajim, mësë gëtë, pritë mu. Unë e thonë, Allahu Ekber, ilqëm durët, Allahu Ekber, apet,
Allahu Akbar, edhe fillojmë elhamin, një sure. Shkojmë në ruku, shkojmë 2 sejdë, ngritemi në rekatën e dytë. E kënojmë elhamin, e kënojmë një sure. Para se me ra, apet Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tekbirin e 4, shkojmë në ruku. I bojmë 2 sejdë, te jatë salavat, duat, edhe japëm selam. Dalëm në hutbe, nuk e zgjati, se edhe me dasht me zgjati, se vëllai shumë jëmë pregadit, po që ma shumë s'po bëhet, mendoj që taman është, taman. Haxhi Hamza rahmeti po shpirti Ljubavecit, ushtari Shaban Pollushës. Para se me dek, e kishë rokeri, dëp e athën komen. Vind vllazni tën policia, edhe pysin Haxhi Ibra, po të dhamë, rahmeti po shpirti, thejke taman bre birësht, taman. Subhanallah, me marë, me analizu, këtë fjallë, pas të bëjbe, Akademia Shkencave të Kosovës, me ato të Shqipnis, mu po bashk, nuk mundën me i dhonë titull më të mirë se fjallën taman. Tamam, do më thonë, mjaft. Mjaft është aty kur kalon Zoti. Hazreti Ejupi, keni një për atë pejgamber, që me që dhe qëta dhe kreva. Hazreti Ejupi, u konë sëmu, shfarë sëmu e ka posë. Po valloj, i bike mishi bre pej trupi. Vishin bubrecat, ja hajshin mishin. E quhet një dit, Hazreti Ejupi, se bubreci këgja e boni një grup, një hullum tim, se ta minaturët poshtë, atë që gryn, Zotin a i rujt minaturët, ja rabbi. Edhe e mërë e hiku, tak, ja vërtet ra, i ra pi trupi. Kër i ra pi trupi, Hazreti Ejupi ju dhimt bubreci. E mërë bubrecin apet, e kopi, e qiti në kom. Le të hamë thamesh, se i beke mishin. E valloja nisi shumë i dhimt, baba, e milion njerës, dhimt, dikur i qejt dur, thatu, Allah, shumë bre dhimt më loja kam, tha sa e kom lonë unë, Allah për ja këthen, sot alash unë e bubrecin, i ka ro tamam, së të ka dhimt, e mërë ti, e qite ato, u më njove haloma rahmet gji me bubrecin më bo, se sa une, e tash durej dhimt e ti. Kështu që vlasni i leqë ato kër kalon Zoti, na del bëllë, inshallah. Allah inshallah na pranën. A që umi ka dole, bre. Hajde bre, bismillah, Zoti e rujtja, Rabbil Alamin.